Pan Arsenievi që njerë, më pastaj muja. Vetë pyetje në gjyshme në përgjigjes më ndërprez, dhe të them, si jo më ndoni të integrojmë Sërbet, qarkullimi pagesor është ndaluar, në naime 7 në mëngjes njerë në muaj, shkon për të marë parat në rashk, pensionin. Kur e merë pensionin, atje blenë qka do qovë, këtu në isilin disa patriot, si kur shqiptarët tanë këtu nuk janë patriot dhe edhe na i prezentojnë si për herë të parë, si kur janë profesus të një zinqiri trektar në veri, si biznismena. Lejon i lutëm. Tras kësaj, nëse dikush këtu jeton më mirë, a jeton i ju më mirë pa qarkullim pagesor? Koj plat një promet, cili? Ku ta marim që të paguhet 1.000-5.000, sepse janë dhe këto parate mija dhe do të vinë të kun. Zakon, ligji, Republike Kosova, si ti marim këto para, me euro, qarkullimi pagesor, kush kruan me euro, kush kruan, ne një trej kushtetutës, ne ustav nuk jo, të gjykatës kushtetuse, por të banka qendrore, si me i marë këto para, si ti marë këto para, se di sajmë i mirë me përkëtë, Si ti një marë këto para? Si su građani Republike Kosova? Oke, jepi a përcim dhe. Që ta lion ligji? Samo dozvolite, da nas uvede u gjithë, zakon ne omogućava. Zakon nas uvode u kriminal. U fut në kriminalitet dhe kemi dhe pike në ligji që na fut në kriminalitet. Nëse i merë, i ngritë në dinar apo në euro nga bankomati me Visa kartel bën kriminalitet, do të thotë fshehja e tatimit krahas kësaj edhe financimi i kriminalitetit terrorizmit, mund të ngarkojnë me gjithçka. Unë nuk isha guxuar asnjë cent ta marr nga bankomati. A jetoni ju më mirë për shkak të kësaj? Pyetni komshit tan me të cilët bëjmë tregti. Jo, më keq, me pak para, me pak gjithçka tjetër. Dhe krahas kësaj kemi edhe ndalim të importimit të mallit. Regulisani. Pra, një vendim dhe goj të qeverisë. Oshte regullu me tregu, e që juve do këtë ndales, atër të lutëm, nuk është korekt të pjallës tonë i marë, edhe me thonë që ka ndales të qarkullimit të mjetëve dhe të mira. Edhe është gjithë shtetet aspirante për bashkim e Europian të ndojnë të futin në eurozonë me një varforme. Pra, vish, kjo pjesë averiore të ndojnë në byllët, tregu i lirë dhe Livizia lirë. Interesant? Cilë është problemi me euron? Cilë është problemi me euron? Problemi është që këta zotit e komunitetit sërbe kanë një fjallë mrekullushme. Problemi është të mental diqëfor. Problemi është të mental diqëfor sërba. Të njëja mendore që ju ka po këtyne me propagon. Pse, qëfar problemi ta? Nuk banë me përdur euron. Se kështu e një institucionet e Republikës e i dhënuot vëqishë atje se ideja është mos me njofë. Pra ndaj kjo shka që një. Po të bënë një pytje, po të bënë një pytje. Për këtë arsye, sa më shumë regulativ që regulot sharkullimin e mjetëve financiare. Puteve, sve novosti, dobili zato shtu nema para. Sepse nuk ka para të kësërbë, sa po me sharkullimin pakistor. Ne sa më kësërbë. Vlada Kosova koje që da nas bije po severu. Për sërbë ka kamqik qeveria Kosovës. Ku janë vendrimës, ku janë fabrikat. 300.000 shqiptarë kanë migruar. Simplit. Si vinë para të këto? Le të japë 10 miliard Shqipëria, unë të të isha i knaqë, mi lumë të. Po jo me thasë zinë, a ju rrë kontraponde. Me falë, jo vinë, a ju bërë, nuk po donë me shkatru Republikën e Kosovës. Serbia po nështë në sekundë. Muja pretë edhe pak Matoshi kundër përgjigje për Arsenievicin, më pastaj shkoj me raundin e fundit. Saj po këtë e...